Është rënduar gjendja shëndetësore e aktorit të njohur Guillem Radoja, prej disa javësh ai ka qenë i shtruar në spitalin e Durrësit pas infektimit nga COVID-19. Ndërsa tashmë ndodhet i intubuar te COVID-2. Kolegët e miqtë e tij më herët i kanë drejtuar një apel qeverisë që ta ndihmonte aktorin për një shërbim të specializuar jashtë shtetit, por pa marrë asnjë përgjigje. Guillem Radoja ka lindur në 2 korrik të vitit 1945 në qytetin e Shkodrës. Pas përfundimeve të studimeve të larta për dramaturgji në vitin 72 ka filluar punën si aktor profesionist në teatrin e Librazhdit. Ai ka luajtur më shumë se 30 role. Roli i parë është ai inxhinieri të pyjeve në filmin Gjurma në vitin 1970. Për meritat e tij artistike, Guillem Radoja është nderuar me titullin Artisti Merituar, ndërsa është pjesë e trupës së teatrit Aleksandër Mojsiu.